që t'i bëjnë këto publikime dhe të kërkojnë, sepse ta dalojmë këtu që kemi vetëm fotografi, nuk kemi edhe dhëna tjera personale. Po, domethënë s'ka dhëna tjera personale, por nuk është shkelje nëse publikohen fotografitë dhe pasim vetëm nga policia e Kosovës. Po, jo nga të tjerët. Jo nga institucione të tjera, jo nga mediat, jo nga individet e caktuar, sepse ne kemi raste shumë të shpeshta që na ndodhin që i shohim që publikohen fotografi, publikohen video ingjizime dhe në kreta këto raste e thash që trajtohen veç e veç matët interesit publikën. Po, zonja Sogojeva, si vepron në këtë situatë, kur policia, pos qytetarve që kërkon për identifikimin e personave në fjalë që dyshohen për një vepër, i dërgon si komunikata dhe tek mediat dhe kërkon që të njëjtat të publikohen me fotografi. Tash mediat në këtë rast? Jo, na absolutisht nuk mediat përgjithësi e medjave, mediat për hir të, domethënë jo për hir, por për shkak të asaj se ekzistojnë për informimin e drejtë edhe për interesin e publikut, asnjëherë në rast se institucioni është informuar, qoftë edhe me shkelje, mediat pastaj ato mund ta trajtojnë për nga aspekti edhe këndvështrimi i kodit të tyre, domethënë kodit të mediave. Por nga këndvështrimi i ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale, nëse një institucion nxjerr të dhënat personale të dikujt, asnjëherë media nuk mund të atakohet dhe të thotë se ka bër, dhe thuhet se ka bërë shkelje. Mund t'i kërkohet medias që të largohet për shkak përsëri interesit dhe dëmi që mund t'i shkaktohet personit, por jo të gjobitet, por këtu e merë këtu e merë përgjithsin vetë institucionet që kanë zirë këtë informat si kontrolus që njëhet si pas ligjit i të dhënave personale. Po, sepse është një kërkesë specifike e policisë, kërkon prej qytetarëve identifikimin e këtyre personave, disa prej medjeve ndoshta e shohin të arsyeshme që të njëjti lajm ta bëjnë edhe publik me fotografi të plot ku identifikohen personat në fjalë, e dim se sa lexohen tek ne portalet, sa shfletohen sidomos mediat online në përgjithësi, edhe që ndoshta shihet si arsyeshme mënyra më e mirë e qytetarëve për pas mundësi për të identifikuar dhe që njëjti të dërgojnë të dhëna. Tash në këtë rast, mediat duhet të veprojnë pra që më pas do shtatë do të mund të ketë edhe një penalizim për to, për shkak se personat në fjalë që janë të identifikueshëm mund të dalin edhe të pafajshëm, sepse janë vetëm të lëshuar. Sigurisht, po edhe një herë po e cek, derisa institucione ka bërë thirrjen, derisa institucione e ka lëshuar këtë informat. Atëherë përgjegjësia në raport me zbatimin e ligjit për mbrojtjen e dhënave personale mbetet te institucioni, mbetet te kontrolluesi. Personalisht, edhe si komisionere, po edhe domethënë këndvështrim të ligjit për mbrojtjen e dhënave personale, rastin e sotshëm e shof shumë të dyshim në kuptim të asaj se ato janë të dyshuara dhe dëmi që mund t'i shkaktohet pastaj do shta tri familjeve sepse ishin tri ftyra aty të publikuara mund t'i jetë shumë më i madhë sësa interesi publik që ke identifikimi i një të dyshuare për vjedhjen e një telefoni. Dhe me thënë, dhe në këtë këndvështrem në